një kohë ekstreme, kërkon masa ekstreme. Në repartin Renea, kryeministri Edi Rama, i shoqëruar nga ministri Sandër Leshaj dhe drejtori i policisë së shtetit Ardi Veliu, ka prezantuar forcat speciale anti-KÇK, të cilët nga e hëna do të zbresin në teren. Duhet t'ja u bëjmë të parehatshëm adheun atyre që janë subjektet e këtij ligji special. Në qëndrimin e tij, kryeministri Rama solli në vëmendje dhe lirimin nga burgu të të dënuarve për jetë. Rasti më i fundit një gjykatëse pa tru, pa sy, pa vesh, pa zemër, po vetëm me xhep, që kanë sjellë lirime monstrash. Janë akoma në radhë gjykatës dhe prokurorë që e dinë shumë mirë që nuk kanë për të kaluar kur vetingun dhe jetojnë nën togën e zezë si tishtë dita e fundit e pazarit madhë gjithë gjallë me modon kap qatë kapësh. Vetingu në drejtësi, theksoja i është vetëm faza e parë, ndërsa bëri të ditur hapa që do të ndiqen në zbatim të ligjit anti-KÇK. Dhe ata do duhet vinë për para gjukacit dhe do duhet të tregojnë se sa fort kam punuar tokën, se sa shumë ullinj e portokale kanë mbledhur 20 etor formulari, deri në 15 ditë spaku, deri në 15 ditë gjukata, dhe pastaj lam të mirë prona e juaj. Për aktin normativ anti-KÇK reagoi edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Në rritin social Twitter ai shkruan se pas 7 vitesh dështim një gjë është e qartë. Sipas tij, Edi Rama dhe qeveria e tij nuk mund të luftojnë krimin dhe korrupsionin, sepse ata janë vetë krimi dhe korrupsioni.